si thoni, ta bëjmë edhe një këngë verore, apo jo? Me Vlan Shaba, sigurisht që po përgatitet fuqishëm për sezonin veror duke sjell hite të një pasnjëshme. Pa dyshim që vazhdon të mbetet një ndër personazhet më të dashur për publikun shqiptar. Ish konkurenti i emisionit të dashurisë, po kor një sukses të madh në muzikë dhe këngët e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Numërojnë me mira klikime në kanalin e tij zyrtar në YouTube. Mevli ka sjell disa këngë dhe bashkëpunime, ndërkohë që pritet që së shpejti të vijë edhe një tjetër këngë. Ai nuk ka zbuluar akoma asgjë për këngën e tij më të re, thjesht ka treguar që a dëshironi një tjetër këngë dhe sigurisht që fansat janë të dashur për të dëgjuar këngët e tij. Thank you.